Për plan si të moshuarën dhe uaratis, reagon Ilda Bejleri. Pasdite në sotme në media qarkulloj me shpejtësi lajmi se gazetarja e njohur Ilda Bejleri ka shkaktuar një aksident me makinë dhe më pas është larguar nga vendngjarje. Si pas burimeve, aksidenti rënd ka ndodhur sot rreth orës 12:20 në Tiranë. Enriketa Gjuzi është plagosur rënd dhe gjendet në reaminacion pranë spitalit të traumës. 64 vjeçari është goditur me makinë në vijat e bardha pranë drejtorisë së policisë Tiranë nga makina me targa A998NY. Automjeti X5 IZ rezulton të jetë Ilda Bejlerit. Nuk dihet nëse e ka qenë ajo në makinë në momentin e aksidentit, por dëshmitarët pohojnë që e kanë parë të largohet me shpejtësi pas ngjarjes. Shkruajnë mediat, por vetëm pak minuta pas qarkullimit të lajmit ka reaguar ashpër Bejleri, e cila e ka konsideruar lajmin në fjalë si shpifje dhe jo të vërtetë.